një revolt e thellë. Ka përfshirë dhe po përfshin qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë. Një revolt e cila pa diskutim do shpërthej me fuqinë më të madhe politike dhe qytetare për largimin me urgjencë nga skena politike de facto kryeministrit më të korruptuar të planetit, i cili ja ka mbathur, është dukur prej 48 orëve. Ka fluturuar me Ismailin, apo jo, këte nuk kemi asnjë lajm. Është nisur tek padrinua i tij, George Soros, për të kërkuar ndihmë apo gjetiu, nuk kemi asnjë lajm. Sepse në kodin e mafjes, lajmet nuk pëptin. Por, ajo çka ka revoltuar në shkallë ekstreme qytetar shqiptar, është fakti se Edi Rama ka arritur me fuqinë e tij korruptive të shndrojë në mburoj korrupsionin ndërkombëtar, të shndroj në mburoj të korupcionit të ti dhe të pushtetit ti të korruptuar. Unë kam denoncuar këtu para jush, këte fenomen ndër më të rrezikshmit, këte pasoj, këte fenomen i cili arrin në formën më kulmore në rastin e regjimit të Edi Ramës. Paguhet njeriu më i besuar i FBI-t për të sulmuar, për të marrë veprime, akte kundër opozitës demokratike të një vendi, me qëllimin makabër të marrjes peng të kreut të saj. Kur një akt i tillë kryhet nga zyrtar të atij niveli të një vendi të lirë për bën krimin më të shëmtuar, të cilët nuk mund veprojnë kurrë në këtë mënyrë ndaj një vendi tjetër të lirë. Vendi, Shtetet e Bashkuara udhëheqin me vlerat, parimet dhe lirinë që ato mbrojnë. Edi Rama rekruton me korrupsion me Gonigal për t'i fut thikën opozis, për të qimentos pushtetin korruptiv të Edi Ramës. Edi Rama ka shndruar Tiranën, zyrën e tij, në çerdhen më të të thosha në një knet të vërtet korruptive.
McGonigal. Jo rasisht ka zgjedh Tiranën. Megjithatë, un i bëj thirrje FBI-t dhe Kongresit Shteteve të Bashkuara të hetojnë me sërështetin më të madh cilat janë pikat që bashkuan Edi Ramën me McGonigal. Kush e solli, kush e rekomandoi, kush qëndron në mes të këtij akti makabër nga një vend partner ndaj Shteteve të Bashkuara. Shtoj këtu se në grupin e personave që jetohen nga pala amerikane është dhe paraardhësi i McGonigal, Low Bladel, i cili ka kontrata të firmosura me qeverinë Edi Ramës, i cili rezulton të jetë i implikuar direkt si pas disa të dhanave në betejë kundër opozicës. I bëj thirrje edhe njëherë Kongresit të Shteteve të Bashkuara dhe FBI-t të hetojnë të gjitha veprimtarinë e McGonigal dhe paraardhësit të tij kundër demokracisë në Shqipëri, McGonigal dhe paraardhësit të tij. Por gjithashtu duhet të sjell në vëmendjen tuaj se juria e madhe e San Franciscos, e cila ka urdhëruar hetimin e çdo regjistrimi, çdo materiali, çdo dokumenti, çdo personi, çdo komunikimi personal, përfshi këtu dhe jo vetëm telefonat celular, mesazhet e telefonave celular, e-mailin elektronik, aplikacionet e inkriptuara, mesazhet zanore, letrat, shënimet, Charles McGonigal për topikat që vijojnë, Agronezës, Thomas Fitzgerald, bashkëpunëtor i McGonigal, Louis Bladel, i kontraktuar nga Edi Rama, përmëtari në pamjet parë, policin dhe institucionet tjera, por në fakt kundër opozicës. Qeverisë së Republikës së Shqipërisë dhe çdo personi të lidhur me qeverinë e Republikës së Shqipërisë. Imagjinoni pra se çfarë çerdhje, çfarë votre korruptive e konsideron gjykata amerikane qeverinë e Shqipërisë, çdo personi të lidhur me qeverinë e Shqipërisë. Përfshi këtu, por jo vetëm, kryeministrin Edi Rama. Përfshi këtu, por jo vetëm, kryeministrin Edi Rama.
çdo lloj dhurate pagese për Charles Gonigal nga Agroneza, Dorian Duçka ose person tjetër i lidhur me qeverinë e Shqipërisë. Pra, kemi të bëjmë me një akuzë shumë të rëndë. Dhe në fakt akuzat më konkrete për Mac Gonigal janë në dosjen shqiptar, dosjen e tij shqiptare. Çdo shqiptar e ka të qartë se ky kryeministër është turpi, është faqja e zezë e këtij vendi dhe do mbetet i tillë në historinë e Shqipërisë dhe marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Ndaj dhe, siç kam deklaruar, përsëris edhe një herë, vendosmërinë e Partisë Demokratike për të udhëhequr revolucionin demokratik dhe përmbysjen e këtij regjimi me një lëvizje të fuqishme popullore të paparë ndonjëherë më parë në Shqipëri. Kjo ishte çështja kryesore që unë doja të sillja para jush. Natyrisht ka një seri problemesh tjera, por kjo te i kalon çdo problematik, është problem botëror, është rasti kur Shqipëria ndodhet në qendër të një cikloni për shkak të akteve të turpshme kriminale të kryera nga Edi Rama ndaj një zyrtari shumë të lartë të qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Partia Demokratike, ndërkohë, do krijoj komision hetimor parlamentar me qëllimin për bashkëpunim të ngushtë me autoritetet e Shteteve të Bashkuara në zbardhjen në çdo detaj të kësaj afere që ka tronditur Shtetet e Bashkuara, NATO-n dhe gjithë botën e lirë. Partia Demokratike po mbledh dhe do dërgoj të gjithë informacionin, sepse në shkelje flagrante të sankcioneve ndaj mikut të ti, mikut të Vladimir Putinit, Oleg Deripaska, i lidhur direkt në aferën Gonigal, Gonigal, Deripaska ka vazhduar aktivitetin 4 vite, aktivitetin ekonomik financiar i pat përturbuar 4 vite që nga momenti vendosjes së sanksioneve, pra 18 gjerë në fund të vitit, gjerë në fund të vitit 2022, i pa përturbuar me lobimin apo jo të Charles McGonigal, këte duhet të sqaroj drejtësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por ne jemi të vendosur të japim kontributin tonë. Falem të përgjët. Partitoza Euronews, kam dy pyetje.